Po të interesant. Që aty të dhuma ku shkojnë gjithë. Për që e fjallë? Po që po bënë qëtu me ty ajora e anisit api pëlqen Olbi, tha. Kush, mëra? Shqipja, shtipja, shtra. Shqipja po më pëlqen mu? Mirë doni! Shqipja po nga pëlqen krejve. Shqipja e thot atë vetëm me heqë atë dyshimin që Shqipja pëlqen zdinë ke me zgjell nga ju dy. Jo, më Shqipja së të dosh me zgjell. Apo të qiloj e shtu ba. Qa ke zëme? I paskaro, po ati që sot që 3 ditë të të mlidhë të vajmë, që 3 ditë që shu. Jo, mërë. E ke pështu për nëminimet, e kam vazhdu deri. I thashën, ashtë shtu, me thashë ke pështu. Falem deri, sepse nuk desha ta përjetoj një moment të tilë, dhe shmanga me qëto kush. Hajde, ati bëjmë bashkë, nuk janë shumë, ja. Kush ka përshrit mish? Ajë që fusim që tu. Ha, mikrofonën e ke që të dojtë. Do shvullim e një fa mëgjëmë. O, zët, o kaos. Qëha, ta vë shëk të e kama. O, më gëtë të bam, tik. Shabë edhe shpo kësë. Vlau, dhe shau bo mërë vlau. Po jo, qa, me respekt. Ashtë ti u me të respekt, a? Si voqë kur ta shasë, shu si voqë. Në shtekur ta shakani, se i në ndomje. Po jo, tha nuk... Nuk me në tha me bo si kur ati se një. O, thash, ati ki bërës një shka, ato bërës jo. Se po bërë shta interesantë. Ta një sa të lofi, me nëzja lofi, nuk me flejtë qëtu. Sa lofi. Pse? Më dojë më mirë. Pse në nëzëtë. Në pak më mirë. Në nëzëtë ndumë. Për dhe sa të mlona jë, po për ata ma pak. Në mojësha me binë. Për dhe pak ta një të shakoj që gëtë. Kojë që si ofre këmë. Kojë. Dhe me nuk është të cemë për zbërë. Shumë Santiona ku amë një ftyrë për me posë amë një Antigona. E kona dana, ima. Për një me a? Por zotin! E kona ona Santiona se amë Antigona? Agnes. Që është? Agnes. Agnes? Po, Agnes. E që është? Êshtë të i thonë anglesht, Agnes. Êshtë të i thonë... Që është e kishë posë nëse ishë jetu një jërë ka jo. Sigur Dejvunit që jam i këtë Davuni. Po, është Dejv, D-A-V-E, po Davon. Ja kanë shqiptarizu këtu, Davon, Davon, hajtë me Davon. Bile në ditë shpiz dretë, atheshtë në ato, da i theke kush është kjo, Dejv. Mure, baba i vetë të thirë Davon tash? Besom që po, baba i vetë të usap Davon. A kjerë, ja? Veç një vjerë, veç vjerën e kom, babën. Veç vjerën. A kjenë të hi me dalë, me dalë? Po, më shësha, i Florit. Mama jetë në Florida. Po, a? A qenë Florida ndo, këtë kejtë shpijat kam bazen. Po, krejtë. Edhe eko, po. Edhe palatet. Edhe palatet? Po, bazen, jacuzzi, ashtu, fitness, gjitha. Palatet jam i ka dy, një e ka në rooftop, krejtë nalë, në katën 23, një e ka poshtë. Lulishte për qenin, lulishte për fmi. Palm trees ki nalë në rooftop, palma, kështu të mundtume, edhe? Po. Se marrën, real, jo, na më jënë të mundtume. Po, për këptej. Ki librari, ki winery. Librari s'ka në vejmë nga përmendë. Ta në gjendë për... Lounge area, bar, vinë barista kështu qdo weekend edhe në shërbenë. A t'kallëzaj ku e bonë e mirdonin për vete? Kërja përmendë në librarin. Që në kjo prek. Për një me, ha? Dhe sot qef kom në e një me. Allah e kitonë, në rukë top. Krejt pamin e qëtetit e ki edhe librari. Këtë desh me shku në librari. Në pëtas më të vjetë i ga. Ja, më pëtasht... Ardina është të të shku shpesh. Po? Ambiente pak i vjetër këto... Po, po, po. Turistët pak i vjetër. Shka isha... Jënë konë janë dy privat kështo. Po menaj... Qështë pa mja për mene. Po, normal. Ato jënë konë pak ma të mirë në fillim. Po, janë nëse menaj që shumë njerës. Ardina të ashtë tritë, po po e dhane... Telefon. Nuk mojë, nuk mojë që ci. A kje kur kush nuk guza me folë? Po, a? Dhe me thonë, momentin që më bëllë djera... Jo, kështë letë zanat, kështë këmë e pikafe, që kështë nuk këmë për me lezu. Kështë edhe kafe me marë prej poshtet ma qinë, në katën e 4 të kinë park.
Se kena park në katën e katën, dhe më tonë ishtë a whole park për qene, për kësho. E në mund është me shku me marë katën, për masinës dhe me shku në ajtë, dhe me më shetë dherën më ullë. Jo, në e shumë. Unë jashtë e presha në shosja, jam rana Lezege. Kom të isa dalga, ajo s'ja. Mos e të nga kshu se rezesht pasha, loj, po mjen keq. Nejna të bua hajgore, ti më nga kshu shumë se rezesht, një va keq. Se kështë pe fillit hajgore. Loj, në stadiali për një me, a bëdin, ledzan. Po, po, nga kshu shumë se rezesht. Shumë, jep një sin që ledzan shumë. Ledzan? Anekdota ma shumë. Anekdota. Kjetë shikë kryt ta hukë që. Qërë mikrofoni atje nga. Bef se qëtë nuk të kërë kontrolleja. Po, ju se mërë të për kjesë, mërë të kjesë, që kështë kështë shumë se rezesht, në sërë e këtë gjithë ka shumë se rezesht. Jo, le që anirin, kështë mi u besu, kështë më së mi besu. Jo, jo, po, ne, në në këtali, ona 3 ditë bëmë në besu, na qëtu për qëtu, veç, da kështë për fillit të ajgorën t'ybe. Unë kështë për një me ledzani. Që 3 herë t'a bona, kështë shkollë librari me ledzuti, e kështë e këtë në svilë dhe besojshë. Well, në biblioteka, për bjenë, librari, biblioteka. Po, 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 po. Falem një mu që ju shohë qash dritë nalt, që menoj se ju ledzani edhe jeni të knueshëm. O, lojnë me ledzu, ledzojnë, a? Një lesës për ledzoj që se. O, jam shku arde dhe në Skanderbeju, në shumë jam shumë jam bleni libra Skanderbeju, kërë e kom po libra 120 euro. Kërëjtë më kam bërë. Okej, a është libraria, biblioteka, libraria, që shë... Libraria në i thojnë a vani ku shkon me ble librin, okej. E biblioteka është vani ku shkon me ledzu. Me tua. Po të na kena bibliotekën. Edhe me tuat edhe aty ka bibliotekë. Na kena bibliotekë nalë. Dhe më shkone ledzone dhe rënë librin. Po. Unë, për një me figura e Skënderbeut, edhe krejtera edhe, po me Skënderbeut më pëlqen e kon pikturën se gjyshi është pikturën. Aha. E ndonë në esës, dhe më dhënë salon, mi televizore, kon pikturën të për të madhe, rikëtimi Skënderbeut në kruj. Okej. Më pëlqen gjithë shka, revizioni Skënderbeut edhe. Gjithë sa shkojnë ata është në Tiranë nësë dikonë, i vina ne ka fush kruja e do këtë kruja, në bjesa, në të tina një ditë kena me shku e qështu, për gjithë kur të mos pas ku, në shku për që? No, no, I got it, mos i prek mo, së të mund, veç pak, veç të mërë. Për me hangë. Në, po, u mushke të një. Edhe, bam, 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 mësë me thonë njësë ke 5 herëve që të shku të i thonë gjithë, a që të thë ma ke përnë, thë pashka të modë, zë, edhe kur së shkojnë. E kur e pata dit lindjen, ma kishë bu një bluz me përkrenare. Po? Si? Qara, me i ra rota. Ndjerë të... Pa lardje, se kështë të ngu, I'm so sorry. Ta s'ka vlej dhe të s'pe, më bërë. Jo, është qitë qaj, o, këtë do të më pime e nëzit. Se s'pe më shtu një me me të rova të ashtyre. Hajde, ullë ma, hajde. Edhe mjeshtër këna që lumë, le, mo. E, shumë e tajtë. Edhe këtu ka nëzurë. Hajde, hajde, man. Ja, ja, mi jam shtu. I'm listening. Po, edhe për lindje, kur vërshkoj, ma kishë bërë një bluz, vizatu me komplet për krenarja e Skënderbeut. Wow. Edhe tani direkt në synë, tha, bishë dhe shto të ableva dhe doshta me të able librën, kërë e këmë po ta 113 euro, shë t'i shka, tha, ke qmime, ta vloj, bi, tha, më dhe... E librën? Po, një librë për historinë, për... Are you serious? Po e thash, vetë vetë i kësha shtu gjysën. A ju mërë normal një që një zëtë euro? Jo, lënë. Shumë i trashë, shka gjyrosh. A, dhe më thonë, e më kamon librë, prej gjysënia. Shka shënjë, ju, wow. Kam qatë me shkunë që të sanë, që më shtë bëna historike. Të që si të rejtu dhe... A, dhe dhe që alo si më konë kur... Më dërmi jë më konë kur i kom pas 14 vjetë një herë. Edhe kur më, kom një që u bo shumë mirë atje. Ku? Dhërmi. A, dhërmi, po, nice është. Nime. Si vjetë kem pak. A janë qelë ato rezortet e mira. Po, ka, nice, tre bështë një. Po, që e pjesa jugë, të në menet pjesa me, a mirë është venet ku s'ka rezorte shumë. Nëjna shku.